Ish banore e shtëpisë më të famshme në Kosovë, Gjeneta Fetau ka reaguar publikisht pas komenteve të shumta që janë bërë ndaj trupit të saj në rrjetet sociale. Në një postim në Insta Story, Gjeneta shprehet se ka ditë që ka dashur të flasë, por se ende është në shok nga lehtësia me të cilën njerëzit ndihen të lirë të komentojnë pamjen e saj. Ajo tregon se edhe më herët ka qenë në shënjestër të komenteve, duke kujtuar se kur ka qenë shumë e dobët e kanë quajtur shtark ose sorr, ndërsa tani që ka shtuar peshë dhe thotë se është më mirë me shëndetin, vazhdojnë etiketimet me fjalë fyese si shtatzën apo balen. Kam ditë që dua të reagoj, por ende jam në shok nga mënyra se si njerëzit ndihen kaq të lirë të komentojnë mbi trupin tim. Kur kam qenë e dobët, më quajtët sorr dhe gjëra të tjera. Sot që kam shtuar peshë dhe jam më mirë me shëndetin tim, vazhdoni me komente si bark shtatzën apo balen. E vërteta është kjo. Në atë kohë nuk kam qenë mirë, tani jam më mirë dhe kjo është ajo që ka rëndësi. Nuk arrij të kuptoj pse ndjeheni kaq të përfshirë në trupin tim. Sinqerisht do doja të gjej të paktën një person që ka një jetë perfekte dhe një trup perfekt që më kritikon, por realiteti është se shumica për ju keni problemet tuaja dhe një jetë as pak të mirë. Merrni me jetën tuaj, sepse kjo që po bëni nuk është shaka apo opinion, është bullizëm i qartë dhe duhet të ndaloj. Shkroi Gjeneta në profilin e saj në Instagram, ku duke mjaft të revoltuar. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar. Faleminderit.